Shko për me ta, qaju për është në pepe. Marë për burin duaj, ju më shkloni që është shumë së mosh, ka aromatizm apo diska tjetër, por e shok që është ndoshe mirë. Ti e vra ma e më vazit shumë, anë po e se i vendin këmbë, kurse s'ka të kaqë. Për më vëra t'i dhe dresa duke nëzituar, më s'ka që është njëra apar. Atërë më përshëndroj së më të këtu dhe poja kusë një qumi kuantë të satës. Ha, sa, du, por alë më pak i që të njëri në të? A ti më të drejtë? Jo, më kam grënë. E me këtë rast hani dhe drejtë. Ne drejtën e ham në ora shta. Për qaj e është i këto? Sa më dhali ka një sur të këto? Ska gjë, Ivan Ivanovic, ne e kime dhe të këto? Po, më shuaj, Ivan Ivanovic. Po, Ilija Ilić. A, Ilija Ilić të legim. Ose si më shuaj të sa, Vapla, Vapla! Kam fytyrë të bravë lije, po unë t'i kure kam përgëzuar sonja. Dhe shkërqësia ti kur i kure mua mjerë shumë. Nëse do të ndërjoni të apërmen, unë gjdo të të hapëre këtu, unë bashkë me ju, të tërjezë. Ilija, Ilija, që shumë t'i të sirë në shdo e adja. Kjo është vetëm një pjesë e premierës Dajavanja, e cila hapi dyert e teatrit shqiptar si e para për këtë vit. Vepra Dajavanja e autorit Anton Çehov në regji të Vladimir Milçin sjell për publikun e teatrit shqiptar shfaqjen e përbërë në 4 akte të botuara në vitin 1897 dhe e vënë për herë të parë në skenë në Moskë në vitin 1899. Dajavanja është një shfaqje që shqelon në detaje temat e lumturisë së humbur, shpresave të dërmuara, frikës nga humbja e shtëpisë, plakje si dhe pyetjet e dhimbshme të përditshme psikologjike. Nëse jeta jonë është e lumtur, nëse kemi jetuar ashtu siç duam, ose pa luftë, ne i dërzohemi rrethanave që na shkalojnë. Filozofinë e egoizmit dhe grikësisë që mbretëron tek njerëzit që në formë perfide e ka zbërthyer Çehovi, na e sjell në skenë regjisori Vladimir Milçin, i cili për programin ton thotë se kjo shfaqje mund të jetë mbase përmbyllëse për karrierën e tij. Pra me e kam mjeshtrin ose atë personin i parë i cili ka vënë në skenë gjithë këto vepër të Çehovit apo këtë premier Dajavanja. Pra pranë meje është regjisori Vladimir Milçin. Shpesh herë keni bashkëpunuar me teatrin shqiptar. Çfarë ju lidh me këtë teatr? Është edhe postam golema ta voda u imad. Unë në vitin 87, si regjisor mysafir, duhet të vendosë në skenë shfaqen u i madh nga Zhivko Cingo, ati këtë shfaqen ndaluan, akoma pa realizuar. Unë nuk theva në Shkup, dhe shfaqen e kisha këtu diku, thjesht Mail Monte. Dhe drejtoria dërshëm Sherifi, si dhe drejtori general Ilhan Emin, mëftuan që këtë shfaqet të vendosë në skenë në Gjuhën Shqipe. Dhe kështë një moment i shkëlqyër, e para, pasi mundet të vendosë në skenë, atë që atje nuk më lijuan dhe kjo bëri të linë një lidhje. Dhe njëherë shfaqja ishte shkëlqyer, kjo lidhje me vite ka zgjatur mes nesh, duke vendosur në skenë pjesë të Resul Shabanit, të Xhabir Ahmetit, të Ki Dervishit dhe më duhet të pranoj, sa as edhe një herë nuk u pendova, por përkundrazi, gjithmonë rezultati ishte i shkëlqyer. Më pas kishim një pauzë dhe ja tani erdhi koha që unë ta vë në skenë me siguri shfaqjen time të fundit. Më duhet të theksoj se ma vjen shumë mirë që ja pikërisht Çehovi, të cilin e konsideroj për bashkohës tonin, ta vendosë në skenë në Gjuhën Shqipe, në teatrin shqiptar, me këtë ekip. Për mua ishte kënaqësi dhe mendoj se kënaqësia është edhe në anën tjetër tek aktorët dhe shpresoj që kënaqësia do të jetë edhe nga Johan, ajo e publikut. Në fillim theksova se shpesh herë keni bashkëpunuar me teatrin shqiptar, por më thoni si është bashkëpunimi me këtë ekip gjatë përgatitjes së shfaqjes? Po, ishte shumë entuziazmues. Pasi kishte figura të shquara të teatrit si Refeta Bazi, Teuta Edini Egeni dhe shumë të tjerë. Po znate kako Refeta Bazi beshe moj student. Po Edini, Refeta Bazi ishte studenti imi dhe ai shumë herët që si student filloi të luaj në teatr. Ai luajti në Mbretin Lir të Shakespeare-it, që vendos në skenë në Kalane Samuilit në Ohër. Mendoj se Refeti është nga studentët e mi që më së miri e kupton, ose do thosha se teatrin e kupton më afërsisht ashtu siç e kuptoj edhe unë teatrin.
Ne shumë shpesh, edhe kur nuk realizojmë shfaqe, shoqërohemi, flasim për librat, diskutojmë nëse ke parë këtë ose jo. Ky kontakt mes nesh është pothuajse për çdo ditë. Në përgjithësi është knaqësi të punohet. Shfaqja marr parasysh se bëhet fjalë për Jehovën, është bërë një afat fare të shkurtur, pasi kishim komunikim dhe një nevojë të ndërsjellë që ta bëjmë shfaqen dhe ajo të tregoj se çka mendojmë për botën e sotme. Çekov sigur të kishte shkruar këtë dramë sot, si e shkatroj njerëzit botën në të cilën duhet të jetojnë, kështu që mendoj se ishte befasuese dhe produktive. Edhe ju e theksuat se nga ajo që ka shkruar Çekov edhe në ditët e sotme asgjë nuk është ndryshuar. Ku qëndron arsyeja sipas jush? U përqina ta e... Spo... So edhe në zbërë ne më gjitha se objasni. Arsyeja me një fjali të vetme nuk mund të sqarohet, me gjithë me për afërta e kohrave, pra asaj të Çehovit dhe të sotmes, është grykësia. Grykësia njerëzve, të cilët duke dashur të sigurojnë veten, dhe jo në të cilën shkelin e helmojnë, shkatrojnë natyrën, duke arruar se nuk mund të jetojnë vetëm në vilat, apartamentet, parat që janë bërë, janë vjedhur, thjesht nuk mund të sjellin lumturi, mund të sjellin vetpëlqim, arrogancë, por lumturi nuk mund të sjellin. Aste ka ta që i kanë gjepët e mbushur plot dhe aste ka ta që i kanë mbetur pa para. Natyra në dënon dhe ne nuk jemi të vetëdijshëm për këtë. Gospodine Milçin, posle prestava ta Vujkovanja. Zotri Milçin, çka mund të presim pas shfaqjes Daja Vanja? Do shta një shfaqje tjetër tuajen? Të kako, a imam se dumë dhe spet godin. Shikoni, unë tashmë jam 75 vjeç, nuk e di nëse do të bëj edhe një ose edhe dy shfaqje. Dali që na pram ushte edna. Ili është dve predstavi. Basë edhe mund të jeti fund i karirës si me kjo shfaqe. Daj bëzë da ne. Uroj mos jetë, ju faleminderit për bisedën. Nuk është ednash. Ju faleminderit për ftesën. Kam punuar për të si një ka, kam jetuar për të gjithë qka që shkruam të më duke gjeniale, ku ja të rinë papu me ati, e një ka dalë në pension dhe kur kush më kënje, e ishtë plëtsisht i panjohur, pas vdekes e ti nuk do të ngell asë një faqe nga veprat e ti, a e është një hic, a e është një plus, sa puni nërsa unë jam gënjër, jam gënjër si budala! Jeri! Kuptoj se të gjithë po flekë. Jeri! A e mën me, ditën në hanë, kur ta sola. Ditën në kanë, ki e me kujtu, s'ki e me mparu, dypi kaloti, ki e me në shu. Daja Vanja vlerësohet si një nga kryeveprat teatrale të Çehovit që si gjithnjë na jep tablon e jetës të vepruarit në thellësinë e egoizmit që mbart njeriu e që në fund ky egoizëm s'ka si mos sjell zhgënjimin. Rolin e Daja Vanjas na e sjell Refet Abazi. Në rol kryesor të shfaqjes Daja Vanja kam profesorin Refet Abazi përmendur shumë herë sepse shumë studentë të tij tashmë kanë bërë emër në fushën e aktrimit e këtë herë profesorin e kemi në rolin kryesor të shfaqjes. Profesor, ju falenderoj një herë që ndatë kohë. Faleminderit, është kënaqësi dhe supozicion dhe e keni parë dhe provën e përgjithshme dhe uroj të jeni darë e kënaqur. Absolutisht që po. Roli kryesor i kësaj shfaqjeje, mund të na flisni pak për rolin tuaj dhe përgjegjësinë që ka një rol kryesor në një shfaqje? Daja Vanja, si dram e Çehovit, nuk është në kuptimin klasik të më thënë një roli, për, edhe pse personazhi, emri i personazhit është edhe emri i dramës. Po drama, zakonisht e Çehovit, nuk ka rol në kuptimin klasik të fjales rol kryesor. Janë shtyllat kryesore të shfaqjes, janë Vojnicki që luaj unë, është Astrovi që luan Mysafiri, Bujar Ahmeti, është Lena, Amirnis Nukshiqi dhe Sonja.
që janë katër shtyllat kryesore, por pa asnjërin tjetër personazh shfaqja nuk bëhet, për shkak se është një familje skenike, ashtu siç e ka shkruar mjeshtri Çehov dhe kërkon edhe personazhit që ka vetëm një paraqitje t'i jepet haku i duhur, se përndryshe nuk funksionon. Kështu që përgjegjësia zakonisht e kemi, më thënë, kur këtë bësh me një personazh siç është Dajavanja, i cili zakonisht në teorinë ose në teatrologji njihet si personifikim i një revolucioni të dështuar, në kuptimin më banal të fjalës, si thua, në një revolucion i abortuar. Është knaqësi e madhe të kesh mundësinë të përjetosh momente shumë të fuqishme dramatike dhe shumë të fuqishme emocionale, do të thonë që nga një njeri që jeton me një kohë, me një jetë normale, për një herë zgjohet nga ajo jetë letargjike dhe e kupton se është 47 vjeç sipas tekstit dhe gjithë më shumë se gjysma e jetës i ka kaluar bosh, ose si themi ne, nuk ka kujtesë, nuk e kujton. Edhe fillon të ballafaqohet me këtë fakt të dhimbshëm dhe tenton të gjej mënyrë si mund të kthej kohën, që mund të bëj tani me këtë, më iku jeta më iku, unë nuk kam jetuar. Dhe mjetët të cilët ai tenton t'i përdor për t'i zgjidh problemet e tij janë shumë komike, shumë qesharake, dhe prandaj quhet, domethënë, një kryengritës, i cili vetëm për kryengritje nuk është. Është njëri që është pak edhe i patakt me mjetët që i zjedh për ti zhitë problemet. Edhe kjo vetëm i ashton dramën dhe vujtjen e ti, se që në fund ai gjenë ngushëllimin e vetëm, se ndoshta në botën tjetër do t'jemi më mirë, edhe gjenë prehjet e monologu i sonjës që i ka Sabina, ku thot ndoshta atje thot ne do t'i tregojmë Zotit se ne këtu kemi vuajtur dhe Zoti do të ketë mëshirë për ne dhe ne atje do të jetojmë mirë, atje. Pak a shumë kjo është vija e personazhit. Profesor, ndonë se vepra e shkruar shumë kohë më parë, mund të themi që kemi një ndeshje në mes vlerave dhe antivlerave, edhe në ditët e sotme, mund të gjejë diçka e përbashkët? Ne në teatr zakonisht themi që teksti është shumë aktual, që në të vërtetë do të jetë fatkeqësi, domethënë është të mërshme të thuash sot që Shakespeare është shumë aktual, për shembull Ricardi III, ambicia politike e Ricardi III sot është aktuale. Kemi personazhin Astrovin që flet për ekologjinë, flet për pyjet, flet për ruajtjen ose zhvillimin e asaj, domethënë njeriu të nuk i është dhënë talent për të krijuar, kurse ata vetëm shkatron. Dhe ky aktualitet na bën neve keq, se domethënë që nga koha e Çehovit kur gjë nuk ka ndryshuar për mirë sa i përket këtyre dukurive, por është bë edhe më keq. Domethënë sot pyjet janë më keq se në kohën e Çehovit. Sot edhe ambicet politike, nëse e marrim mbas pasi e përmenda Ricardin e III, sot vrasjet në mënyrën klasike si te Shakespeare nuk bëhen, po ndërhamzat janë më të tmerrshme se sa që i bën intrigat Bile dhe te Macbethi, pasi e kam muçi përpara. Ma kujtoj. Ne themi është aktual, po në sens ky është edhe misioni që ka teatri për herë duhet t'i parashtroj këto çështje, këto pyetje. Përgjigjet nuk i jep teatri, i japin ata që udhëheqin shoqërinë, po ne të paktën duhet në komunikim me publikun ton t'i godasim ose t'u anxjerrim para një pasqyrë ku ata ta shohin veten, ta shohin ku jetojnë. Dhe të paktën kur të dalin para kutisë së votimit janë më të vendosur për çfarë të zgjedhin. Jo si zakonisht ne kemi atë shprehje që ne votojmë kundër, e duke votuar kundër, duke mos votuar për, jemi këtu ku jemi. Do dajë të ndalesh edhe pak të ju, sa e begaton ose e përmbush për kushtimin tuaj si profesor, me qënë se her pas her ju kemi edhe si aktor në përshfaqe? Unë nën kam pas një pauzë gati në 17 vjeqare, mas në skenën shqiptare, të teatrit shqiptare kam luajtë të dervishin të vdekjen të 2003, pas taj vdekjen e Dantonit, dhe kjo është angazhimi imi dytë pas kësaj pauzë gjatë. Në ndërko kam pas dy angazhime në Teatrin Kombëtar të Kosovës, kam qenë në Teatrin e Dramës, Macedonisht kam qenë si misafir,
Dhe normalisht është përgjegjësi e madhe, kush e di çfarë karriere të ketë, çdo shfaqje, çdo rol është prej fillimit. Çdo herë, domethënë, vin publiku të sheh dhe vlerësimin e merr për këtë. Askush aktori nuk mund të fshihet pas CV-s ose më, jo se këtë, nuk më ka shku mirë kë, po kam pas një shfaqje tjetër, jo. Aktori është çdo herë në provim. Para publikut, për shkak se puna jonë është e tillë, është publike, dhe përgjegjësia dhe arti dhe magjia e artit të aktorit është se ndodhen aty për aty, para syve të publikut, dhe ata e shohin dhe përjetojnë. Në këtë shfaqje kishti mos mungonte artistja e madhe Teuta Ajdini Jegeni me një përvojë të gjatë në skene me çmime të shumta ndërkombëtare. Ajo në tërë këtë karrierë artistike ka ditur më së miri t'ia dhuroj shpirtin publikut dhe ta bëj për vete. Në provat generale të përgatitur për premierën apo shfaqjen Daja Vanja kam edhe një ndër rolet kryesore, një të mirënjohur aktoren tonë të cilën besoj që jemi familiarizuar me figurën e saj, dhe shumë e dashur për publikun, aktoren Teuta Ajdini Jegeni. Ju falenderoj njëherë që ndat pjesë për programin për kohës tuaj për programin tonë dhe nëse mund na flisni pak për rolin. Shumë mëci dhe për ne. Roli im në fakt mire theksua që është rol kryesor, po me shumë pak batuda, po si figurë qendrore e cila vërtet duhet të qëndroj fuqishëm në skenë dhe fuqishëm gjatë gjithë kohës. Është vërtet sepse e dini se sa herë që e theksojmë nuk është mjaftueshme sa herë paraqitesh, po se sa pesh ka i roli yt. Dhe më pëlqeu se e theksua të ashtu, por unë ndjeva shumë mirë dhe rolim ishte një rol të cilin ndoshta e kisha dëshiruar edhe Elenën ta luaj më parë, po për fat të keq mosha ime lejonte vetëm maman ta luaj dhe me shumë kënaqësi e pranova dhe është një rol të cilin vërtet e dëshirova. E dëshirova sepse ka emocione pa fund, ka të jep mundësi për një shprehje artistike të vërtet dhe thjesht shita shpirtin tim për publikun. Nëse thëmë gabim është shita, po dhurova. Pa tjetër, në këtë shfaqje ka edhe emra shumë njohur eminent të fushës të aktrimit që kemi ne këtu duke përmendur edhe Refet Abazin dhe shumëra të tjerë. Dua të di si ishte bashkëpunimin e mes regjisorëve, por edhe aktorëve të cilët janë tashmë shumë të njohur, po publiku në moshë, por edhe një ndërlidhje edhe të aktorëve të rinj që ishin prezent në shfaqje. Për fat të mirë, unë edhe Refeti, ndoshta edhe po Amernisi, kemi pasur fat që të punojmë me regjisorin Vladimir Milçinin. Unë kam punuar shumë projekte dhe kam marrë edhe një shkollë të dytë nga ai. Sepse e kam pasur edhe profesor në akademi, por megjithatë çdo rol në vete është një doktoraturë vetvetiu. Dhe sistemin e punës të ti dhe qasjen ndaj çdo teksti edhe çdo projekti dhe frymarrjen e ti e njohim. Ndërsa këta të rritë e kishim për atë të parë dhe shumë e ndëgjuar nga ne, shumë e theksuar shpesher për punën që kemi pasur bashkarisht, e morën me shumë gëzim dhe ishin shumë të pregaditun. Dhe që në fillim të provave ata u ndjen tepër mirë dhe të kënaqur dhe me nxi pritnin që të vinin në prova. Do me thanë, u arrit ajo që çdo regjisor ose në çdo projekt dëshirohet. Sonja Teuta, tashmë një kohë të gjatë, mund të them që një jetë të tërë i keni kushtuar artit. Si arrini të qëndroni në formë gjithmonë që kur dilni në skenë, gjithmonë dini atë përshtatjen e rolit ta sillni në energjinë më të mirë të mundshme? Është pyetje e lehtë për ju, po pyetje ndoshta edhe më e lehtë për mua. Çdo personazh ka jetën e vet. Çdo personazh vetëm duhet të dish, të mishërosh dhe të futesh aty ku e ke vendin dhe çfarë kërkohet. E kam sigurisht edhe nga eksperienca, bashkëpunimin e mirë, kam dëshirën e
partnerit të mirë për bal, dhe kur gërshetohen këto gjëra, nuk ka se si të më zdel diçka ndryshe. Sepse kjo më gëzon shumë kur publiku vëren këtë gjë, sepse po të isha e njëjtë, më besoni, do të ndjeshe shumë keqë. Veçantin e kësaj shfaqe e shton edhe rikthimi në skenë i artistes Ajeta Recepović, e cila për herë të parë luajti në skenë me të bien dhe për programin ton ndan emocionet e saj. Spirtnisht ishim të lidhur me ty. Ditën e përmendim me admirim emrin tënd. Kemi lizuar gjitha veprat e tua, kemi kaluar ne të tëra kot, duke lizuar libra dhe revista të cilat tani i urej, aq shumë. Shkutu, qëfar kërton? Ti, e gjenë, e gjenë të të lartë me. Artikut e tu, i gjenë të përmesh, dhe nuk hapër sirë. Ti, shkruan për artin, për nuk kupton asgjë, absolutisht asgjë nga artin. Të gjitha veprat e tua, që i zbojnë e shumë të një në më vlejnë, asë një grosh, ti në më shtrove! Zotëri më fundë shilën i vete! Ivan Petrovic, kërkoj që të heshtëni. Do atë di si ishtë ndjesia pas sa kosh në sken, mirë po edhe një shkas shtes e veçant, edhe një shfaqe së bashku me vajzën tuaj. Po, për herë të parë jam në skenë bashkë me vajzës time, faleminderit zotëri regjisorit Vladimir Milçeni, knaqësi është të punosh me kësi regjisori, din që ka kërkon, din edhe pas një kohë gjatë, ndoshta 10 vjetë e tepër, s'kam qenë në skenë. Kështë që me të vërtet pak kisha trej, mirë po. Emocione? Po, evo, po, emocione, po si. Emocione dhe knaqësi. Si ishte kjo proces? I mirë. I mirë, knasi, të thash, regjisori i cili dinë se që ka lipe e aktorit, ekipit i shkëllqyë shumë. Ska më të këtë shkëllimi mirë të? Oh, shkëllqyë shumë, fantazi. Të gjithë kemi brenda djallu që shakam, jo me si brenda keqë, asë për dëqë, asë për gratë, asë për pyre, asë për njëri tjetëri. Nuk më për tjaj në filozofi. Doktori ka një fitur të lodhur, me voze, këtyri interesante, Sonja si përqen, më duke ca jo e dashuran. Kur kam ardhur unë këtu, ajo ka vizituar 3 herë, por unë jam e trojtur, dhe asë njerë nuk bisedova me të si duhet. Kam e duar se jam e keqe. Do shte Ivan Petrovic me një miqë për nësue se që të vijem, të mërzitëshëm. Të mërzitëshëm. Mos më shikoni ashtu, kësë më përqen. Mos si mund të shikoj ndryshe ku ju dashuroj. Ej, ju vjeni lumturia ime, jeta ime. Unë nuk kam shprehë se ju do t'i përgjigjeni dashurisin aspa, por vetëm dua që të me lejoni t'ju shikoj dhe të dëgjoj zërin tuaj. Nga dalë se mund t'ju dëgjoj? Më lejoni t'ju flasë për dashurin ti me pasë më zboni. Kjo për mua do t'jetë knesie më e babe. Po kjo është për duhë! Tashmë pra me e kam edhe dy aktorë të tjerë të cilët janë prezent apo janë pjesar të shfaqjes Daja Vanja, një ndërtash shumë i njohur për publikun, sidomos kohëve të fundit, pra kam fjalën për aktorin Musbajdin Qamili ose ndryshe siç e njohim ne Muçi, mirë po, këtu kemi edhe një aktor mysafir do e quaj kështu, pra aktorin nga Kosova, Bujar Ahmeti. Për rolet e tyre do flasin vet ata. Muçi, ju falenderoj edhe një herë që ndat kohë për programin dhe dua të di me që kishit një ndër rolet kryesore, nëse mund të pak më detajisht na flisni për rolin tuaj. Faleminderit për intervistën dhe gëdëshmërinë e TVM dyshit, që gjithmonë është pranë teatrit shqiptar. Roli im është një rol simpatik, roli lezetshëm, e kam bërë me shumë kënaqësi, është roli profesorit Cebriakovit, i cili e bën gjithë këtë të themi gjuhën popullore, që gjithë këtë dallaverën e madhe që ndodhen aty, është një rol shumë i këndshëm, e kam punuar me shumë kënaqësi. Pastaj kemi pat një grupi i aktorëve stafi që përmarim të kasti, më sa këthem, i ashtë zakonshëm, një bashkëpunim i ashtë zakonshëm, një falendrim të veçantë për regjizorin Vladimir Milçin, është herë e parë që punoj me të, një përkushtimi ti si kur me qeni i ri, më vjen shumë mirë që shfaqja
provave shumë të rënda dhe të këndshme, do kisha thënë njëtën kohë, po i vjen fundi që ne nesër do kemi një premierë. Shpresoj se publiku do kënaqet dhe besoj se një pjesë e madhe ardhshëve e presin me padurim. Do falenderoj gjithë ekipin, po t'i përmend me emra Refetin, Tutën, Amernisin, mentorin, Sabinën, Ajetën, edhe profesor Bujarin nga Gjakova. Ski nuk është nga Kosova, ki është nga Gjakova është. Mi pat një bashkëpunim shumë të mirë dhe shpresoj se ja kemi dalë. Dhe shpresoj se nesër do t'japim ato që është bërë një punë jashtëzakonshme gjithë neve. Unë do i lë fjalën misafirit, tatën tonë, që ka qenë kënaqësi për ne që kemi punuar bashkë. Bujar, jeni si aktor mysafir për herë të parë në teatrin shqiptar? Po, është njëra parë që po këtu, më falenderoj shumë drejtorin Ademin, regjisorin Milçinin, po ashtu edhe profesorin Refet Abazi. Për mua është ndëri veçantë që jam në këtë projekt, Daja Vanja në rolin Astrovit, i cili është rol që divjen rallë herë njëtë me lujtë këto role, cilë të pasurohë në CV-në time, jo është privilegj shumë i madhë në gjithë kolegët që po lujtë këtu, e shpresoj që kom ardhë prapë, më pëlqen shumë. Nuk i dhe, ndjenja... Kotë. Më pëlqen shumë ndjenja kur vi këtu. Që ndjenja shumë shqiptarë, më digjo gjithë diçka shumë shqiptarë, të sarë vjetë në të intervistë. Si ishte bashkëpunimi, me qënë se ndoshta për erë të parë me aktorët e përmend edhe vetë, jeni së bashku në një shfaqje? Po, bashkëpunimi është shumë i mirë se kryesisht na nifemi, profesionin na bën bashkë, na bëjnë festivalet bashkë, bashkë mysafirshin në Teatri Shkupit shpesh këtu. Unë kam luajtur në Teatri Shkupit si shfaqje mysafire, shfaqjet e Kosovës, Gjakovës, Prishtinës, Prizrenit, edhe kemi qenë në festival të Muqit. Jam shumë i nderuar, po ashtu që po luaj edhe për krah profesorit Refet Abazi, është një nder shumë i madh për mua, përgjithësi për gjithë ekipën, për Muqin komponu më herët edhe në filmin e kushtrimit e të në teatrë është tjera parë, kështu që shpesoj që në të ardhme të na prisin projekte tjera. A ka hapësirë për krahasime në mes skenës Kosovës dhe këtu në Maqedoni, sa i përket emocioneve tuaja? Në aspektin profesional, jo, në kuptimin si profesion, si aktrim, kjo ka qenë një punë e madhe, gjatë me profesorin Vladimir Milçinin, që puna ti drejt për drejt është me aktorin, ajo është një pi punë veçone du shumë. Ndoshta dhe nevoja jam është gjithmonë me mujtë me thithë krejt informatat për me mujtë me inëzirë në skenë, nuk di aja ku marrit gjithat, po jo mundu më përkushtu edhe me bo matë njëre. Falenderoj shumë. Falenderoj dhe juve. Atë dhe fatë, atë dhe gjira të rejtë, tani nuk ka zhurë me kvalitetit të më pashkë, nga më toru. Për që si shpamja po dhe gjenërojë dhe medalë dhe brënda vjetë, se 15 vite dhe dhe gjenërojë dhe tjeti pjotë. Po si kur vëndë të tyre pyrë, dhe ishë ndërtuar shkolla, rrugë, e për rruga, njëzë dhe ishë më të menqë, më të pasë, po si që shenë në pasë gjënë nga këtu. Në rrët janë po atë kënejta, më shkonja, tifoja, zjarët kanë shenë dhe janë akoma. Kjo dhe gjenërit barë për shkak të qëtisë, patitunisë, më gjenë si do të ndërgjegjes. Njëri ju që në vitën nga këto për të rritur i smur, bëndë dhe shmos në njërit pa ndërgjegjshme, këtuaj që sëmë vetën nga uria, ngrojt duke shkatruar, qdo që pa nënduar për ditën e mesin. Për shkatruar gati gjithë shka dhe sërgër akoma asë gjithë për kuzatë në cuë. Pse ma bëtë ju këtë pyëtje? Ju jeni dinakë. Po dinakë. Jo, bjerë, mësë ma besni, ju e dini fare mirë pëse vi të zdo ditë, pëse vi edhe për këvi. Ju të dini fare mirë. E da, që gjera qingra beqare, mësë më shqipa mi ashtu. Unë jam Rabeli vjetë. Rabeqare? Unë adë rupë. Me të zonë, ku të duon një tima. Kam një muaj që s'doj asë gjë, ju kam kërkuar këtë pasion. I lja gjitha punët, dhe kjo ju përqenë jarë zakonisht. Jarë zakonisht e po, unë jam i mundur, ju të edhini dhe pa pytu. Ju në nështrohë, më vroni. Na, hanë. Ju kemi ruaj të mensh. Ju kemi ndrojt. Jo, jo, unë jam e mirë. Dhe që ndrojt më lartë se sa kujtoni ju. Ju betohat. Sot do t'ikit, nuk do t'vimu t'u kurë.